Tu i thanë atyre që e kemi bë këtyre. Ama basta se na lodhe. Ju të tre keni bo një gjë me Malin edhe unë direkt tu kam dyshu pse ju të tre jeni marrë me Malin. Doni me shpëtu Malin. Si jemi marrë? A më the ti kur erdha unë këtu, edhe unë u mora me ju të dy. Jo, nuk du m'ul. Nuk mos ul. Zoti ma. Grande. O, zoti ma. Mua erdhi Mali. E kupton ça bën Angelo, e kupton po, Angelo mirë ça bën. Unë shyqyr të ndolën gjithë në dritë. Ty futë bjerë. Bjeri, dy sekonda, kush e ka marrë? Tashi Greta, e kupton ça thot Greta? Greta, Greta thot kam ardhë unë me të dhënë ty këshillë, me po. Një sa më afër Mateos. Po, e të ndërkohë Greta del këtu. Unë me një afër Mateos, për çfarë me një unë afër teje? O, këtu ka 200 kamera. E, po lete, po të s'ka thënë ty Greta, të javi Greta. Unë i kam ka thënë, më afër gjitha, i kam thënë, shiko, unë po pati një shoqëri, edhe kam dëshirë të bëj muhabet, okej, okay, sigur bëj muhabet me Sternadën e gjithë, por unë gjëra fake nuk bëj. Nuk kam nevojë të bëj gjëra fake. O Juela, ti je në rregull, këto të gjithë po dalin me mashtrimet e veta në dritë. Janë mundu me fut spica mes meje dhe Brikenës. A ti futët dy spicat para? Më kanë thënë bjeri Brikenës. Mu, ata, bjeri Brikenës. Du me të banë kundër? A ti futën dy spicat e para? Pastaj e futën Malin. Greta do me shpëtu veten për ça? Ça ka me shpëtu Greta këtu? Po Greta ka dalë skandal. Ça ka të bëj Greta këtu? Greta s'ka të bëj fare këtu. Po gjo prej sekond. Do, do ulesh ta shpjegoj apo jo? Fare s'ka të bëj Greta. Jo, do më shpjegoni ju tre pse keni menu për Malin. Po prit me, a do ulesh për ta shpjegoj? Jo, nuk do ulem, rrin kam. Ti futën ty kunjat parës. Nuk më thotë ça me bo, Mateo. Po mirë për rrin kam. A ti futën ty kunjat parës?